Doktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, faleminderit për ftesën në ditë parë. Kënaqësi. Shohim që kemi numër të ulët infektimesh, kemi numër të ulësh personash të shtruar në spital. Do thotë që situata është në një përmirësim dhe po shkojmë drejt fundit të pandemisë. A do jetë fiks fundi? Kjo mbetet për të parë vjeshta dhe dimër që vjen, se në fakt çdo virus respirator do ta shohim në motin kur të jetë më i ftohtë e kur ne të jemi mbyllur në ambientet brendshme. Megjithatë, situata është e qetë, një numër i madh njerëzish e kanë kaluar smundjen në mënyrë natyrore, një tjetër numër i rëndësishëm është vaksinuar dhe po vaksinohet, duke shpresuar që ky ritëm të jetë akoma dhe më i shpejtë. Dhe si rëdhoj, vjeshta do na gjejë një situatë më të qetë. Nuk do ketë zhdukje totale, sepse ju e dini që ky tani nuk është një virus që ka për të zhdukur, po s'do ketë me shumë mundësi këto valet e frikshme që pati në periudhën e vjeshtë dimrit të kaluar. Po, por në fakt u prit që do kishte një fluks të shtuar edhe për shkak të fushatës elektorale, grumbullimeve masive, por duket se efekti ishte i kundërt, sa kanë filluar edhe të bëjnë shaka qytetarët që duhet të grumbulloheshin më shpejt, ndoshta ikte më shpejt virusi. Jo, nuk është ajo situata, por situata e vërtetë ishte që në fakt gjithë fushata, procesi zgjedhore me radhë, pati dy kushtet favorshme, një kushtet favorshme epidemiologjike, se situata ishte nga rënja, në qofë si me mbani mund që javën e 2-3 marsit filloj një rënje e qartë dhe fundi marsit e tregoj e siguroj që kjo ishte një rënje. Fushata u hapë zyrtarish një muaj para zgjedhjeve, pra me 25 mars, që do të thotë e gjeti situatën në rënje të vazhdushme, njëri krah. Krahu tjetër është situata meteorologjike, edhe kjo e favorshme, sepse edhe ato takime e tjerë që u bën më shumë në ambjente të hapura, në ambjente të ventiluara mirë e me radhë, që na favorizoi nga ky drejtim. Por me gjitha të, duhet kujtojmë që numri i personave që e kishte kaluar smundjen është të jetë i lartë. E si rëdhoj, kemi një vendosje ose një arritje të një përqindje të caktuar të ati që quhet imuniteti kolektiv. Prandaj, duhet të marim parasysh këtë fakt, me gjitha të duke pas që duke marë parasysh që fushata angazhon të një numër shumë të madhë njerëz, është ditë në votime, patëm 1.700.000 vetë që voton të. Atëre, për të pas, efektin e sajt do duhet shihej 3-4 javë, 4 javë bënë sens më pas, dhe java 3, java 4 të majt ishte pikërisht aji që do jepte vendimin. Dhe qartësisht tani jemi një javë 3 majt, mund të themi qartë që fushata nuk pati efekt rritës. Nga krahu tjetër ama, një efekt që pati ishte ajo espostimi të këtyre shifrave që ju shifni që janë të vogla, por në zonat tretësore, në zona më të larkëta, në zona më të thella, që ishin deri tani të pastra nga infeksionin, ndërkohë që zonat si Tirana, që ishte goditja më e fortë, ju e shifni shifrat i ka të ulta. Kjo fal numrit të lartë atyre që kanë kaluar. Po, duan dalim pak ke vaksina sa i përket dozës së dytë. Duket se ka një farë mungese, pritet të mbrin vaksinat të tjera për dozën e dytë, por a ndikon shtyrja në javë për vaksinimin e qytetarve, për shembull pedagogët që kanë marrë një pjesë e madhe AstraZeneca nuk kanë thënë se duhet ta bëni mbas 8 javësh, ndërkohë që të paktën nga ato çfarë kemi parë duhet bër mbas 3 javësh, 4 javësh. Ka ndonjë ndikim, ndonjë efekt? Kjo është shumë pyetje e drejtë dhe kjo duhet diskutuar në dy rrafshë, njëri duke krahasuar vaksinat njëra me tjetrën, se nuk janë të gjitha njësoj nga ky drejtim. Tjetëri duke krahasuar konceptin komunitar, pra çfarë marrim si komunitet nga bërja e një doze. Nga aspekti i parë, AstraZeneca, që në fillim, protokolli ka qenë 4 deri në 12 javë, protokolli propozuar nga vetë AstraZeneca. Më pas u vure, dhe kjo vure kryesisht në Angli, ju e dini që Anglia zgjodhi metodën të bëjmë një dozë vetë me sa më shumë njerëzish, u pa që efekti vetë AstraZeneca-s është më i lartë që ose bëhet sa më gjatë në kohë, pra 12 javë më pas. Kjo si rëdhoj nuk në estjel këtë problemin me këtë vaksin aktuale, cila është treguar që dhe me një dozë vetë me arrin një efektivitet gojatë lartë. Pfizer i edhe më të lartë se sa AstraZeneca. Kështu i për këto dy vaksina nuk kemi një shqetësim. Vetë Astra kërkon deri në 12 javë, kështu që jemi brënda afatit.
njëri aspekt. Kjo ka të bëj ama me njerëz që nuk e kishin kaluar virusi më parë. Për ata që e kishin kaluar virusi më parë, ju e dini që tani autoritetet janë duke në Gjermani, në Francë, në Itali, janë duke rekomanduar bërjen e vetëm një doze, sepse kjo e arrin imunitetin e plot të këta persona që e kanë kaluar. Kështu që dhe në këtë, le të themi, shtres të shoqërisë, këtë situatë nuk e kemi. Ndërkohë që po të flasim për vaksinën tjetër, vaksinën Sinovacut, me një dozë të vetë me studimi i vetëm i madh i rëndësishëm që e ka studiuar këtë, pra studimin Kili, tregon që përqindja e efektivitetit është relativisht e ulët, pra nga 6-15%, duke marrë parasysh moshat edhe smundjet e ndryshme që mund të kenë, pra si rrëdhoi doza dytë duhet me dojë mos. Nuk është në një problem që ofse ka një vones pak ditore, me gjitha to, kur vënisa bëhet e rëndësishme, ndoshta duhet marrë në konsiderat miksimi, pra bërja e dozës dytë me një vaksin tjetër. Pa, edhe një pyetje të fundit, shumë vende kanë nisur studime sa i përket personave që kanë kaluar COVID-19, situatës seroepidemiologjike, si që thuet në gjuhën tuaj. Duhet të bëjë dhe Shqipëria një gjithë të tjilë dhe është e nevojshme, shërben, për çfarë shërben nëse po, shojmë Kosova ka nisur një studim të tjilë. Pa tjetër që duhet ta kishte bërë, është fjala e dur, pra në klasin për të shkuar. Me gjitha të, edhe tani ka shumë sens që të bëhet, një për arsyen e qartë për të kuptuar sa që shtrirja e infekcionit, pra sa njerëz u infektuar me të vërtet, kush që goditja e vërtet që ne morëm dhe si u përballua ajo. E dyta, për të kuptuar në mosha të ndryshme, kuptohet dhe gjini, po mosha është më e rëndësishme, si kjo ka hecur, sepse shumë, ju e dini, sa më të rinj kanë qenë, aq më shumë asimptomatik kanë qenë. E duke qenë se motori i çdo shteti është mosha aktive, le të themi 18-55-60 vjeç, se këta e mbajnë jetën e shtetit gjallë, në qoftë se neve këtu kemi përqindje të rëndësishme dhe një përqindje lartë e tyre që e kanë kaluar kanë qenë asimptomatik, kjo na shërben si bazë të dhënash për t'i dalë përpara atit asaj vjeshtës dhe dimrit të vitit tjetër, pra për të kuptuar se cilat masa janë të nevojshme e cilat jo. E treta, pastaj është jetë edhe ti kjo e rëndësishme për të kuptuar në qytete dhe zonat ndryshme, se ju e dini, rregullat nuk kanë qenë gjithandaj njësoj, por dhe kur kanë qenë të njëjtat rregulla në nivel kombëtar, nuk janë respektuar njësoj. Atëherë, për të kuptuar se si këto masa, sa kanë pasur efektin e vërtet, pra cilat prej tyre kanë qenë të sakta dhe duhen përforcuar, e cilat prej tyre ndoshta nuk kanë qenë nevojshme, pse për të nxjerrë mosim për një eventualitet të dytë. Pra në qoftë se do na duhet sërish të marrim vendime të tilla të rëndësishme, ky është një moment shumë i rëndësishëm që ne ta shohim. Duke bërë vaksinën ama, pra me shtimin e vaksinës, pse Kosova është në vend më të mirë këtu, sepse akoma s'ka nisur ky vaksinimi kaq i lartë, se vaksina fillon e maskon situatën epidemiologjike. Në qoftë se ne shumicës dërmuese të moshuarve u kemi bërë vaksinën, tani nuk e ndajmë dot aq kollaj është infekcion natyror apo është imunizimi i dhënë nga vaksina. E si rrëdhoi dhe informacioni është më i mjegur këtu. Megjithatë, është rruga për ta bërë, ne mund të deduktojmë nga Kosova sepse jemi shumë ngjashëm, por megjithatë është ka shumë sens të bëhet në Shqipëri. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Ditë të mbar. Faleminderit juve dhe ditë të mbar.